Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në këtë hapësirë informative të televizionit kombëtar Klan News. Le të shohim së pari kryetitujt. Kryeministri Edi Rama ndryshon një pjesë të kabinetit qeveritar në Kongres. Spiropali zvendëson Nikollën në kryet kuvendit, Çuçi në kryetar i parlamentit, Balla në vend Spiropalit, ikën Ervin Meta. Ministrat e kabinetit Rama shpallën objektivat për mandatin e 4 qeverisës, ndërtimi i 4 aeroporteve, rritja e numrit të turistëve dhe cilësisë së shërbimit, por edhe reformë pensionesh, parashikohen deri në vitin 2030. Prieti i njohur televiziv National Geographic e ka renditur plazhin e pasqyrave, mes plazheve më të mira sekrete të Europës, e vlerëson për ujta, ujrat e kristalta dhe numrin e lartë të vizitorve që e zgjedhin. Policia ka arrestuar dy vëllezër nga Vlora, cilët kryen vjedhjen e 55.000 eurove dhe disa sendeve me vlerë në Fushkruj. Klan News siguron pamjet e makinës që dy vëllezërit përdorën në vjedhje. Izraeli goditi objektivat e Hezbollahut në Liban si kundër përgjigje për sulmin e pakorrëve më parë, ku mbetën të vrarë të paktën 12 fëmijë dhe të rinë në lartësitë Golan. Kryeministri Netanyahu akuzoi grupin militant libanez. Unë jam Lefton Beristeri, tani ju njohë më nëllë si me lajmet, së pari, vetëm pak muaj para zgjedhjeve të përgjithshme, Kryeministri Edi Rama ka njoftuar në Kongresin zgjedhor të Partisë Socialiste ndryshime gjithashtu në kabinetin qeveritar. Elisa Spiropali do të zvendësoj kështu Lindita Nikollën në kryet kuvendit, ndërsa lëvizje ka në Ministrinë e Brendshme, atë të Mbrojtjes dhe në Ministrinë e Financave. Gjatë fjalës së tij, Rama u shpre tejet kritik me deputetët, por edhe me ish-bashkëpunëtorët e tij. Nga tribuna e Kongresit zgjedhor të Partisë Socialiste, kryeministri Edi Rama ka deklaruar sekretare e re e parlamentit do t'jetë Elisa Spiropali. Rama po ashtu ka paraemruar edhe disa ndryshime në qeverinë e tij. T'i japim të gjithë mbështetjen tonë Elisa Spiropalit. Për të marrë drejtimin e parlamentit. Po ashtu do të propozoj që Bledi Çuçi të marrë detyrën e nën kryetarit të parlamentit. Ndërsa Niko Peleshi drejtimin e grupit parlamentar socialist. Ministër shteti për marrëdhënie me parlamentin Tauland Balla. Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha. Ministri i Financave Petrit Malaj dhe Ministri i Mbrojtjes Piero Vëngu. Kryeministri Edi Rama ka prezantuar platformën Deputeti që duam për përzgjedhjen e kandidatëve socialist për zgjedhjet parlamentare të vitit 2025. Do të ndërtojmë dhe skuadrën e re kombëtare për ndeshjen elektorale të radhës, ku do të hymë jo për të marë thjesht mandatin e 4 radhazi, po përfitoren më shëmbullore të gjithë serisë së pandërprerë të fitoreve tona. Rama u dha një dush të ftohtë deputetëve aktual socialist. Dua të kërkoj ndjesë për ata deputetë që janë këtu, të ulur mes nesh, që nuk e kanë përmbushur akoma as minimumin etikë të paraqitjes në kohë dhe në çdo kohë në detyrën për të cilën paguhen nga taksat e shqiptarëve më mirë. Shumë më mirë se sa shumica dërmuese e shqiptarëve. Rama mohoi akuzat e opozitës se ai po sulmonte SPAK-un. Kush rrihen numëron? Ish ministri. Ish ministri e firën, e bën. Sikur numëron dëshmor. Edhe sikur po na mbyll rrugën, se s'po kemi tjerë, s'po kemi forca, se na hiku njëri, na hiku dy, na hiku tre, unë them duhet shkoj të bëj derman për syrin tek një hoxh, apo tek një prift, se ne nuk i bëjmë dot derman.
Kryeministri premtoi rishikimin e pensioneve pas fitores së mandatit të katërt qeverisës. Ai tha se në Shqipëri do të organizojë një sër samitesh, duke përfshirë dhe atë të NATO-s në vitet në vijim. Punimet e këtij kongresi zgjedhor socialistëve po i ndjek tani nga afër kolegu Enkel Xhangoli, me cilin po lidhem tani edhe një herë drejt për drejt. Enkel, të përshëndes, natyrisht që bën bujë të madhe ndryshimet e lajmëruara në fund fjalës së tij nga kryeministri Edi Rama, ndryshimin në kabinetin qeveritar, por gjithashtu edhe në postet e drejtimit të kuvendit, pasi do të kemi një kryetare të re dhe një nën kryetar të ri, siç është Bledi Çuçi. Së pari dua të pyes pse këto ndryshime tani? Në fakt, duhet thënë që këto ishë ndryshime edhe të papritura, edhe për vetë personat të përfshirë në këto ndryshime. Duhet se edhe pse tentuan të komunikojnë paktën me ata ministra që u zënësuan në këtë detyrë, përveç Zotit Peleshi, ministrat e tjerë nuk kanë preferuar që të japin një deklarat për media apo një prononcim, por duket se ka qenë të papritura dhe se i kanë marrë vesh pikërisht në moment që Zoti Rama i ka komunikuar ato gjatë fjalimit të tij. Në fakt, vërejt se përveç emrave tashmë të njohur në politikë, shikojmë që tashmë në postet e ministrave edhe në postet e rëndësishme janë emëruar edhe figura të reja, ku duhet në fakt të mund përmend Zotin Ervin Hoxhën, i cili emërohet ministër i brendshëm, duke zëvendësuar në këtë detyrë Zotin Taulan Balla, i cili tashmë mori detyrën e ministrit për marrëdhënie parlamentit në vend të zonës Spiro Pali. Në fakt, Ervin Hoxha deri në këtë moment e ka mbajtur postin e kreu të IKMT-s. Ndërkohë, po ashtu, Petrit Mala, i cili emërohet ministri i financave, duke zëvendësuar në këtë detyrë Zotin Ervin Meta, aktualisht mbajt postin e kreu të AKBN-s. Ndërkohë, Piro Vongo është një tjetër emër i cili u lakua nga kryeministri dhe që mori postin e ministrit të mbrojtjes, duke zëvendësuar në këtë detyrë Zotin Peleshi, dhe ky i fundit u bë drejtues i grupit parlamentar i Partisë Socialiste. Zoti Vongu ka mbajtur detyrën e drejtorit të autoritetit portual në Durrës. Pra janë disa emra të rinj të cilët përfshihen në linjën e ministrave dhe të politikës dhe sidomos në kupolën drejtuese të Partisë Socialiste, por edhe të qeverisë. Pra ka qenë disa, le të themi, emërime që të paktën nuk janë pritur dhe të papritura nga ana e qeverisë edhe nga ana e ministrave, të cilët dhe u prekën nga këto ndryshime, për sa kohë ata nuk kanë pranuar një prononcim apo për të edhe qoftë dhe për të uruar edhe pasardhësin e tyre në këtë detyrë. Në fakt, në këto momente që në flasim vijojnë punimet e Kongresit të Partisë Socialiste, në këto momente delegatët e Kongresit janë duke votuar për të zgjedhur antarë të rinë të Asamblesë së Partisë Socialiste. Në fakt, delegatët kanë të drejtë të zgjedhin deri në 156 antarë të rinë të Asamblesë nga 350 që kanë total kjo asamble, por pjesa tjetër janë pjesa automatikisht asamblesë për shkak të funksioneve në parti. Ndërkohë, ndryshe nga herët e tjera, delegatët nuk do të zgjedhin, le të themi, emra drejtorësh që mbajnë postet e drejtorave në zyra të ndryshme, edhe që të jenë dhe anëtar të asamblesë, por do të jenë emra të rinj. Pra, një gjë në fakt që dhe vetë Zoti Rama e theksoi gjatë fjalimit të tij që Partia Socialiste do të hapë dyert edhe për anëtar të rinj, por edhe për persona të rinj të cilët duan të angazhohen me Partinë Socialiste, nisur dhe nga fakti që tashmë Partia Socialiste ka dhe nismën për deputetin që duam, ku qytetarët mund të shprehin mendimin e tyre për çdo deputet aktual, por edhe që mund të aplikojnë për të qenë pjesë e politikës së Partisë Socialiste, por edhe qoftë edhe për të qenë edhe kandidat në zgjedhjet e ardhshme. Në fakt, në fjalën e gjatë të Zotit Rama, Zoti Rama preku disa çështje të rëndësishme, duke theksuar mbi të gjitha mirëqeverisjen nga ana e Partisë Socialiste në mandatin e tretë, duke thënë se në mandatin e tretë është shpunuar në shumë projekte të cilat sipas tij do të nevojiten që të vijojnë edhe gjatë mandatit të katërt. Pra, duke u kërkuar të gjitha strukturave të Partisë Socialiste të mobilizohen për një fitore, jo vetëm një fitore më shumë ndaj kundërshtarit politik, ndaj Partisë Demokratike dhe opozitës, por një fitore bindëse politike nga ana e Partisë Socialiste në zgjedhjet e ardhshme, duke patur dhe akuza, por
por dhe ironi për opozitën të cilën e cilëson të dështuar për balë partisë socialiste. Pasi si pas ti, partia socialiste në zgjedhjet e ardhshme garon me vetë vetën dhe jo me opozitën. Pasi zoti Rama thekson se deri në vitin 2030 do të janë realizuar të gjitha ato projekte që kanë nisur, por dhe projekte të reja që pritet të fillojnë nga ana e qeverisë mbi të gjitha dhe antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian, ku zoti Rama theksoi që një ndër prioritetet e mandatit të katërt do të jenë pikërisht negociatat dhe puna për të realizuar sa më shpejt antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Por gjithashtu nuk i kurseu dhe akuzat apo kritikat, le të themi më mirë, ndaj deputetëve të ti, duke thënë se shumë prej tyre nuk e kanë përmbushur detyrën e tyre, duke mos u takuar me qytetarë, duke mos u njohur me problematikat e tyre, por sipas ti shfrytëzojnë vetëm takime që bën zoti Rama për të patur një foto prezence në këto takime me qytetarë, por që në vazhdimësi nuk ka plotësuar detyrat e tyre. Pra një lloj tërheqje veshi nga zoti Rama për ata deputetë të cilët nuk ka plotësuar angazhimet dhe objektivat që ka vendosur Partia Socialiste. Ndërkohë, duket se zoti Rama paralajmëroi që edhe në paktën e listës zgjedhjeve të ardhshme do të ketë një numër të mirë, themi një numër të lartë dhe të antarëve të rinj që me shumë gjasa mund të jenë kandidatët e rinj të Partisë Socialiste në zgjedhjet e ardhshme, pra për të dhënë një lloj shëmbulltyre të re Partisë Socialiste. Gjithashtu, para se zoti Rama të merrte fjalën e tij, pa diskutime dhe nga vetë eksponentë të tjerë të Partisë Socialiste, ku u fokusuan sigurisht ministrat tek projektet e tyre, por gjithashtu dhe zoti Xhafaj për sa i përket luftës kundër korrupsionit, i cili është drejtuesi i një komisioni antikorrupsioni shumë diskutuar në fakt, mes shumë polemikave me opozitën, pasi opozita ende dhe këto momente që ne flasim nuk është pjesë e këtij korrupsioni, këtij komisioni antikorrupsion, duke e cilësuar si një komisioni i cili ndikon tek sistemi i drejtësisë dhe se qëllimi i tij nuk është drejt për drejt lufta ndaj korrupsionit. Por një përgjigje të këtyre akuzave e dha zoti Xhafaj duke thënë se ky komision është në mbështetje dhe në bashkëveprim me sistemin e drejtësisë dhe se të gjithë të korruptuarit, ashtu siç edhe vetë zoti Rama e cilësoi, do të paraqiten në SPAK dhe jo në zyrat e Partisë Socialiste, duke theksuar edhe një herë që Partia Socialiste nuk është mbroja për askënd dhe për asnjë person i cili përfshihet në afera korruptive. Madje edhe vetë zoti Rama theksoi për eksponentë të ndryshëm që ndryshe flasin në sy të tij dhe ndryshe veprojnë mbrapa krave të tij, dhe për këtë arsye zoti Rama tha se adresa e tyre vetme nuk është Partia Socialiste, por është SPAK dhe Drejtësia. Po. Qartë. Enkelt, faleminderit për gjithë aullësit. Do të rilidhemi dhe do të shojmë edhe me vëmendje në fakt listën e antarëve të rinj të Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste, që siç u paralajmërua 90% do të jenë figura të reja dhe pa poste drejtuese. Ndërkaq merret në prezantimin e objektivave të qeverisjes për mandatin e katërt, ministrat e kabinetit kanë shpallur ambicien e tyre për ta bërë Shqipërinë kampionet e Ballkanit deri në vitin 2030. Në mandatin që vjen është përcaktuar ndërtimi 4 aeroporteve, kryerja e reformës së pensioneve dhe objektivi final është antarësimi i vendit në Bashkimin Evropian. Në Kongresin zgjedhor socialistët shpalosën sfidat për të çuar përpara qeverisjen pas 11 vitesh në pushtet. Tashmë për Shqipërinë e vitit 2030, investimet përfshin korridorin blu, sistemin e ri ekurudhor, portin e ri tregtar të Durrësit dhe projekte të tjera. Shqipëria 2030 do të ketë korridorin blu që do ta lidh me Unazën e Mesdheut me një autostradë të kategorisë A. Brenda këtij muaji firmosen kontratat për fillimin e ndërtimit për segmentet Milot-Thuman, Kashar-Lekaj dhe Lekaj-Fier, ndërkohë që së shpejti do të hapet gara për segmentin Milot-Baldren dhe do të kryhet projektimi për segmentin Milot-Murishan. Po ashtu, Shqipëria 2030 do të ketë korridorin e 8, ku po punohet aktualisht në segmentet nga Elbasani në Qaftan, për të vazhduar më pas me një pjesë plotësisht të re të korridorit të 8, nga Elbasani për në Rogozhin, duke garantuar kështu lidhjen me portin të Durrësit dhe Maqedonisë së Veriut. Pas e kurudhës Tiranë-Durrës, ndërtimi së cilës përfundon në vitin 2025, do të vijohet me ndërtimin e segmenteve Vor-Hanihotit dhe Durrës-Rogozhin-Pogradec, ndërkohë që së bashku me qeverinë e Kosovës po punojmë për projektin e kurudhës Durrës-Prishtinë. Jo më larg se pak ditë do të çelët gara ndërkombëtare për ndërtimin e portit të ri tregtar të Durrësit në Porto Romano.
në fund të vitit do të përfundojnë punimet e aeroportit të ri, më të madh në rajon, aeroporti ndërkombëtar i Vlorës. Kryenegociatori Adhuka tha se brenda vitit 2030 synohet që të arrihet antarësimi në Bashkimin Evropian. Qëllimi ynë është i shpallur, të përmbushim të gjitha kushtet për antarësim dhe Shqipëria në 2030 të ulet si e barabartë në tryezën e familjes evropiane. Ministri Gonxhe tha se në vitin 2030 asnjë pension nuk do të jetë në 150 euro. Kush e mendonte dje se sot paga mesatare në sektorin publik në Shqipëri do të ishte 900 euro, apo paga minimale 400 euro. Kemi ende disa sfida shumë forta për të fituar, duke filluar nga domosdoshmëria për një rritje më kuptim plot pensioneve se sa rritjet shumë të vogla të tyre viteve. Ministri Kumbaro tha se Shqipëria synon që të jetë kampione në turizëm jo vetëm në rajon, por edhe në nivel evropian. Ato që ne kishim objektiv për të arritur në vitin 2030 e kemi arritur në vitin 2023 me mbi 10 milion turistë, por ndërkohë ende na mbetet punë për të bërë, për të menaxhuar më mirë territorin, për të menaxhuar më mirë plazhet tona, për një ekuilibër më të drejtë midis interesit publik dhe interesit privat, për të qenë më transparent me çmimet, dhe këtu bashkëpunimi me sektorin privat dhe strukturat shtetërore do të jetë edhe më fort për të kontrolluar territorin, sepse sot një nga patentat më të mira të Shqipërisë është Shqipëria e sigurt për gjithë. Ndoshta mundi më sigurt për të bërë turizëm në Europë. Ministri Spiro Pali u ndal në thellimin e reformës në drejtësi. Ka një listë jo të vogël me miq, koleg dhe ish koleg që fatkeqësisht ka një bazë personal me drejtësinë. Është shumë e rëndë nga pikpamja njerëzore, po është e pashmangshme që betejë e tyre të jetë individuale. Jam shumë e ndërgjeshme që ka shumë më shumë perceptim se sa të vërtet në idenë e shkallës së depërtimit korrupsionit në nivele të ndryshme të qeverisjes. Di që nuk ka asnjë të vërtet në pohimin cinik që thotë se e gjithë klasa politike është një lloj dhe një lloj vulnerabël ndaj grishjeve materialiste dhe futjes së dorës në fondet publike. Këtë gjë e ndan drejtësia dhe ne thjesht duhet presim. Kush ka gabuar me dashje duhet paguaj dhe kush vërteton përpara drejtësisë të kundërtën e ka të hapur derën e mbyllur përkohësisht. Sekretari përgjithshëm Klosi tha se në Partinë Socialiste janë antarësuar 34.000 antarë të rinj, duke e quar numrin në total në rreth 100.000 antarë. Për antarësime të reja po punohet edhe në diaspor. Përpjekjet tona për reforma janë shtrirë dhe në krimin i bazët dëna gjithë përfshirëse të emigrantëve socialistë kudo ku ata ndodhen, të kategorizuar si mbas vendit të banimit në zbatim të statutit tonë partiak. Kjo bazë dënash na lejon të qëndrojmë të lidhur shumë më tepër me anëtarët tanë jashtë vendit dhe sigurojmë pjesëmarrjen dhe përfaqësimin e tyre brenda Partisë Socialiste. Të 1330 delegatët kanë zgjedhur 156 anëtarë të rinj të Asamblesë Socialiste. Nga 350 që ka ky forum, ku një pjesë zgjidhen automatikisht për shkak të funksioneve drejtuese që mbajnë në nivel qendror dhe atë lokal. Në tjera zhvillime tani, ministri i jashtëm Iglia Sani njoftoi se së fundi qytetarët shqiptar mund të udhëtojnë pa viza edhe në Tajland, që çon në 99 numrin e vendeve ku nuk kërkohet vizë turistike për shqiptarët. Në një postim në rrjetet sociale, ai shkroi se ky është një hap i rëndësishëm për forcimin e pasaportës shqiptare në promovimin e imazhit të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Kjo fal bisedimeve të pandërprera dhe në shkrimit të marrëveshjeve me disa shtete, thot ministri. Fundjava ka populluar zonën e Tushemishtit në Pogradec, kryesisht me pushues vendas. Kjo zonë e liçenit zgjidhet jo vetëm për klimën dhe ujin e kristalt, por gjithashtu për çmime të leverdishme. Tushemishti mbetet këtë verë një nga destinacionet më të preferuara për pushime në Juglindje. Fundjava e gjen fshatin turistik, të mbushur me vizitor të shumt, kryesisht ditorë. Megjithatë, janë të shumt ata që zgjedhin të kalojnë këtu gjithë verën, në klimën e freskët dhe ujin e kristal të liçenit të Ohrit. E vizitoni shpesh Pogradecin? Po, shpesh. Shpesh, sepse Pogradeci është qytet shumë i bukur,
ka kuzhinë shumë të mirë dhe njerëz shumë mikpritës. Unë për nga Durrësi po vi, kam dy ditë, u knaqja me thënë drejtit, me pushime, kemi qik mosha tret, kemi nevojë qik për fresë, është qik më fresë këtu, mirë. E vizitoni shpesh po Gradecin? Po, janë vizitovi këtu, qëndroj për një kohë të qatë. Tushemishti, ashtu si edhe destinacionet e tjera për gjatë vijës bregliqenore, zgjidhet për pushime familjare, nisur edhe nga çmimet e levertishme. Vizitorët mund të qëndrojnë në hotelet apo bujtina, por me gjitha të vitet e fundit të shtuar numri atyre që kanë bërë apartamente në këtë zonë. Shumë miras. Po çmimet? Çmimet mirë. Ka pasur rritje këtë verë? Po, e ka pasur pak. Çmimet si duken këtë verë? E mirë janë, nuk kanë ndryshuar. Po Gradeci është me kemë në tokë. Po Gradeci po e mbyll muajin korrik me një fluks vizitorësh, vendase të huaj dhe operatorët turistik në këtë qytet, presin që ky trend të vijoj për gjatë gjithë sezonit. Shumë banorë në fshatrat e Gjirokastrës i kanë kthyer shtëpitë e tyre në Bujtina. Klan News ishte në një prej tyre në fshatin Lazarat. Zhvillimi i turizmit nuk ka gjallëruar vetëm pjesën historike të qytetit të Gjirokastrës, por edhe zonat të tjera përreth. Ecuria e mire e këti sektori ka bërë që të ketë investime edhe në fshatra. Ndodhemi në fshatin Lazarat, aty ku banorët kanë vendosur që të fokusohen pikërisht tek zhvillimi i turizmit, duke hapur bujtina dhe agroturizëm. Bejaz Bejko nga Lazarati, prej 4 muaj shpret në shtëpinë e tij, vizitor nga vendet të ndryshme. Ndonë se është në hapat e para në këtë sektor, a i thot se interesi nga turistët është i lartë, dhe dhomat që a i ka janë të rezervuara. Kam shumë kërkes, sidomos na francezët, na gjermanët, na austriakët, kam kërkes goxha. Shpine kam të rezervuar, të mbyllur, deri në fund të tetorit, dhe me pjesën e guidës malore që bëj guid, do e thënë eksplorim, edhe jetën e stanit. Thotë se iniciativën e mori duke parë se turizmi po njihte zhvillim, ndërsa fillimi si pas ti nuk ka qenë i lehtë, por me gjitha të është i bindur se do të ecë gjatë në këtë sektor. Fillimi kur do erë i vështirë është, qënë të ana monetare, të ekonomia, po isha i bindur se do ecë i kjo punë edhe ju puta. Se, do e thënë, une kam biznes familjare, bëj vetë këtë pjesë, nuk kam... Çdo gjë bëj vetë, do me thënë, me familjen time, me fëmijit, me nusen. Përvec se qëndrojnë në këto ambiente, Bejazi u ofron turistve edhe një guid në malin e gjerë, për ata që janë të apasionuar pasporteve të aventurës e hiking, duke u zbuluar destinacionet të ndryshme. Mali i gjerë ka bukurit të radhë, se është një varg mal që mund të shikosh që nga Preveza, Korfuzi, Ksamili, deri në Karaburun, e shikona një pike vetme, ka disa burime kurativ, si që shtu i Pisunarit, Kroj Sopotit, ka stera që i pëlqenjë shumë francezët që hyjnë në to që i eksplorojnë, stera i quajim neve, do me thëmë boshtli që shkëmbënsh në malë, që futen me litar, me që i eksplorojnë. Nga ky vend nuk arrihet lehtë vetëm qyteti Gjirokastrës, por edhe parku i Antigones, apo syri i Kaltër në Finiq. Rjetje i njohur televiziv National Geographic e rendit plazhin e pasqyrave me satyre sekret të Europës e vlerëson për ujrat e kristalt dhe numrin e vizitorve. Vlerësimet për plazhin e pasqyrave në Saran nuk kanë të ndalur. Pasi pako më parë u rendit plazhi me ngjyrën më blu në botë nga CV Villas, një nga agjensitë më të mëdha turistike, këtë herë, rjeti televiziv National Geographic e ka renditur me 6 plazheve më të mira sekrete të Europës, me së cilave është përfshirë edhe plazhi i pasqyrave. Rjeti televiziv amerikan shkruan se gjithë bregdeti jugor i Shqipërisë ka plazhe me rër të bardhë dhe ujra të pastra kristal, por plazhi i pasqyrave është padyshim më i miri. Në këtë artikull theksohet se ky plazh mbetet një sekret aq i madh, sa turistët do të kenë privatësinë që ata do të kërkojnë, por edhe qetësinë
edhe në muajt e pikut të verës. Pika turistike më afërt me këtë plazh është Ksamili, cili është gatër 4 milje larg. Në vitet e fundit, kjo perle e bregdetit shqiptar është zbuluar edhe nga turistët e huaj. Por tani më nuk ka sekrete, sepse gjithë bota e di se ku ndodhet destinacioni më mahnitës, dhe kjo edhe fal këtyre shkrimeve promovuese nga mediat më prestigjioze në botë. Është vënë nën kontroll zjarri i rënë pas ditën e djeshme në malin e Shëngjinit në afërsitë portit. Forcat zjarfikse ato të ushtrisë, shtabet e emergjencave civile dhe të prefekturës qëndruan në gatishmëri dhe po vijojnë edhe sot punën për izolimin tërësor të vatrës. Ndërkaq disa vatra të tjera zjarri u raportua në qark por pa rrezik. Sipas emergjencave civile në 24 orë në të gjithë territorin e vendit u raportuan 29 vatra zjarri, 23 prej të cilave janë shuar. Vijon puna për izolimin e plot të vatrës së zjarrit në vend grumbullimin e mbetjeve në Vlorë, e cila prej ditësh shkaktoi tym të madh në qytet. Po ashtu raportohen edhe disa vatra zjarri në fshatin Peraj, në Hasë, po ashtu në territorin e Tropojës. Policia ka arrestuar dy vëllezër nga Vlora, cilët kryen vjedhje në rreth 55.000 eurove, si dhe sendeve të tjera me vlerë në një banesë në Fushkruj. Klan News ka siguruar tani edhe pamjet e automjetit që dy vëllezërit përdorën për të realizuar vjedhjen. Ky është automjeti që përdorën dy vëllezërit nga Vlora për të kryer vjedhjen e rreth 55.000 eurove dhe aksesorëve të floririt në një banesë në zonën e Fushkrujës. Kjo foto e siguruar është fiksuar nga kamerat e sigurisë një biznesi disa kilometra pranë vendit ku regjistruan ngjarja me 21 korik nga dy vëllezërit, Santiago e Sebastian Dalipaj, tashmë të arrestuar. Dy të rinjtë kryen vjedhjen dhe për lëvizjen e tyre përdorën automjetin tip Chevrolet, i cili është ekspozuar në shumë kamera sigurie që u ardhën në ndihmë hetuesve. Hetuesit e policisë së Tiranës vijojnë punën për të mësuar nëse në këtë ngjarje ka pasur persona të tjerë që kanë ndihmuar të dy vëllezërit, pasi nuk përjashtohet mundësia që ata janë informuar nga persona në zonë lidhur me shumën e konsiderueshme të parave dhe të sendeve me vlerë në banesën që ra prej vjedhjes. Një shpërthim eksplozivi ndodhi gjatë natës në derën e shtëpisë së një 32-vjeçari në Shkodër, nga i cili pati vetëm dëme materiale. Ky është rasti 17 brenda këtij viti i shpërthimeve me tritol në mbar vendin. Një sasi e vogël lëndë plasëse i është vënë në derën e banesës në Shkodër një 32-vjeçari të identifikuar si Robert Gera. Ngjarja është regjistruar rreth orës 3:36 të mëngjesit të së dielës në rrugën Mark Lula, ku përpasoj janë regjistruar vetëm dëme të vogla materiale. Autor të kësaj ngjarje dyshohet të jenë tre persona, njëri prej të cilëve është identifikuar nga policia e Shkodrës dhe është shpallur në kërkim. Deri në këtë fazë të hetimit ka dyshime se ngjarja të ketë si prapavi një konflikt për motive banale, pis kjo që po vlerësohet nga ana e policisë dhe prokurorisë. Vendosja lëndës plasëse mëngjesin e të dieles në Shkodër e ka quar në 17 numrin e shpërthimeve me tritol, regjistruar në gjithë vëndin brënda vitit 2024. Shkodra rezulton qarku me më shumë raste e ndjekur më pas nga Elbasani. Policitë e Maqedonisë së Veriut dhe të Serbisë do të kryejnë patrullime të përbashkëta në zonën turistike të liçenit Tohrit, një destinacion popullor për turistët serb. Gjatë muajit gusht, Serbia do të dërgojë një numër të policëve të saj në liçenin e Ohrit për të monitoruar sezonin turistik. Marrëveshja me Maqedoninë e Veriut u arrit në takimin e ministrit të Brendshëm Dačić me homologun Maqedonas Panča Tostorovski. Në këtë takim u fol edhe për bashkëpunimin dy palësh në luftën ndaj terrorizmit dhe emigracionit ilegal. Duke folur për bashkëpunimin rajonal, Dačić vlerësoi se marrëveshja në kuadër të nismës Ballkani i Hapur për kalimin e kufirit me dokumenta personale është shembull i praktikës së mirë në interes të qytetarëve të dyja shteteve. Serbia u ankua për vendimin e Maqedonisë së Veriut për të qenë bashkësponsor i rezolutës për Srebrenicën në Kombet e Bashkuara. Ministri Maqedonas tha se është thelbësore që të dyja shtetet të punojnë së bashku kundër grupeve kriminale në luftën ndaj krimit të organizuar. Ai falënderoi Serbinë për ndihmën e dërguar nga njësia e helikopterëve dhe Departamenti për situatat e emergjencës për shuarjen e zjarrit pyjor
i cili preku ditët e fundit rajonin e komunave të Negotinës, Konçes dhe Shtipjes. Izraeli ka goditur objektivat e Hezbollahut në Libanin jugor një ditë pasi grupi militant krahasulme në lartësitë Golan të pushtuara nga Izraeli ku la të vrarë të paktën 12 fëmijë dhe të rinj. Izraeli është hakmar duke goditur objektivat e Hezbollahut në Liban pasi grupi militant vrau në një sulm me raketa 12 persona me syre fëmijë të rinj që luanin në një fush futbolli në lartësitë Golanit të kontrolluara nga Tel Avivi. Ushtria izraelite ka bërë të ditur se raketa u hodh nga grupi militant libanez Hezbollah, por grupi i mbështetur nga Irani mohon çdo përfshirje në sulm. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu zotua për hakmarrje kundër Hezbollahut, menjëherë pas sulmit të sështunës duke thënë se grupi do të paguante një çmim të rënd. Sulmi ndodhi në një fush futbolli në fshatin Druze të qytetit Maidal Shams, me një raketë e cila sipas dhënësit të ushtrisë izraelite Daniel Hagari është prodhuar nga Irani. Izraeli pushtoi lartësitë e Golanit nga Siria gjatë luftës në linjën e mesme në vitin 1967 dhe i aneksoi ato në vitin 1981. Që nga nisja e luftës në Gaza, Izraeli dhe Hezbollahu kanë kryer sulme të ndërsjellta të përditshme. Nga fillimi i tetorit, sulmet ajrore izraelite në Liban kanë vrarë më shumë se 450 persona, shumica antarë të Hezbollahut, por po ashtu edhe rreth 90 civil. Nga pala, izraelite janë vrarë 21 ushtar dhe 13 civil. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat kanë bërë përpjekje diplomatike që synojnë depërshkallëzimin e konfliktit, dënuan sulmin dhe deklaruan se mbështetja e Washingtonit për sigurinë e Izraelit mbetet e palëkundur kundër të gjitha grupeve. Për të tretin vit radhazi në Pogradec është zhvilluar maratona Enkelana me pjesëmarrje në 500 vrapuesve nga 38 shtete të ndryshme të botës. Pogradeci mirëpriti edhe këtë vit maratonën Enkelana. 500 vrapues nga 38 shtete të ndryshme garuan në dy disiplina, 21 km dhe 11.5 km, me rrugëtimin nga Pogradeci në Linë dhe nga Pogradeci në Tushemisht. Mes pjesëmarrësve kishte edhe vrapues nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Ukraina. My first time, I enjoyed it and it was very fun. Ishte hera ime e parë, e shijova dhe ishte vërtet e këndshme. Ishte pak sa e vështirë si garë, do që itinerarin tim dhe besoj se u rendita mirë si gara e parë që ishte për mua. Nuk ishte shumë e vështirë, rrugëtimi ishte i lehtë. Unë jam nga Ukraina dhe është hera parë që jam në një maraton në Shqipëri. Ndjem shumë mirë, pak i lodhur për të siluar vetën erdha, kështu që vrapi gjithmonë është i bukur edhe u kënaqa. Ishte një gare bukur, gare vështirë. Kjo është edicioni 3 që marrë pjesë. Ne jemi një ekip nga forcat armatosura që gjithmonë marrin pjesë dhe kudo ku ka aktivitete sportive. Maqedonia e Veriut kishte edhe numrin më të madh të vrapuesve në këtë maraton. Interesant ka qenë pjesëmarrja nga South Africa, nga Amerika, Kanadaja, Gjermania, Turqia, Kroacia, Maqedonia e Veriut. Maqedonia e Veriut duhet theksuar që ka ardhur me numrin më të madh të atletëve, rreth 60 atletë, ka nga Greqia dhe Greqia del e dyta në renditjen totale me mbi 50 atletë. Ky është edicioni 3 i maratonës Enkelana, që është bërë pjesë e kalendarit botëror të maratonave. Vizitor të shumë në Durrës këtë periudhë janë tërhequr nga një ekspozitë e veçantë quajtur Turist të Përgjuar. Ekspozita Turist të Përgjuar është hapur në një nga lagjet e vjetra të Durrësit duke ofruar një udhëtim në kohën e komunizmit, kur vizitorët e huaj ishin në survejim të rreptë. Ideatorja Brunilda Liçaj fillimisht nisi këtë projekt si një kërkim shkencor për turizmin gjatë komunizmit, por më pas u krijuan kushtet për të mbledhur dhe ekspozuar objekte të asaj periudhe.
Sigurisht që nuk është e thjeshtë, sepse sigurisht materialeve të viteve 1950, 60 e më tjera, ka qenë pak se e vështirë, por kohët e fundit, ata të cilët merreshin me antikuariatin, e dini që unë mblidha dhe më kontaktoni vetë, përveç fakteve të tjera, pastaj të cilat jam blerë nëpërmjet grumbullimeve të mia të themi online, në vendet ndryshme të botës. Në ekspozit ndodhet edhe një tunel që shërbente si vend strehimi dikurshëm, ku bashkoheshin edhe turistët përgjatë alarmeve. Isha vogël tashmë dhe mbaj mend që ka rënë sirena në pjesën e muzgut të themi dhe një pjesë turistësh të cilët ishin në rrugët e qytetit u futën bashkë me ne në vend strehim. Dhe këtë fabël u mundova ta sillja këtu që ne jemi në qytet, por njëkohësisht dhe turistët e asaj kohe nuk i shpëtonin dot dhe përfundonin si qytetarë të thjeshtë. Mes objekteve të ekspozuara janë edhe letrat e qytetarëve europian drejtuar alp turistit, organizata që menaxhonte vizitorët e huaj. Objekte për disiplinimin e turistëve me shfaqje të huaja, si këndi i berberit për turistët me mjekër apo flokë të gjatë. Regjimi i kohës nuk e zbeu kureshtjen e të huajve për të vizituar Shqipërinë. Ndërsa në Prishtinë është hapur një ekspozitë me materiale të gazetarëve, vendas dhe të huaj që mbuluan periudhën e luftës. Kjo vetur me të cilët gazetarët e huaj kishin udhëtuar drejt prekazit me 5 dhe 6 mars të vitit 1998, është kthyer në Prishtinë dhe do të qëndroj këtu për 3 muaj, sa është e hapur ekspozita që shënon 25 vjet nga përfundimi i luftës në Kosovë, që shfaq mbulimin mediatik të luftës, krahas veprave artistike që trajtojnë me trashëgiminë e saj. Nëpërmjet artefakteve të gazetarëve dhe veprave të artistëve, vizitorët udhëtojnë nëpër historinë dhe trashëgiminë e luftës së viteve 1998-99 dhe ndikimin e saj në dekadat që pasuan. E kemi të pasqyrumen që të ekspozit historinë e rezistencës paqësore që u mbajt, rezistencës së armatosur, duke i mbledhur 30 orë material të gjirimeve që jëmbo prej gazetarve të ndryshëm, lokal edhe tuaj. Të shumë të janë turistë të ndryshëm, qytetarë të vendit, por edhe grupe të organizuara që po vizitojnë këtë ekspozit. Ndonë si Irina Mosh, artisti Vullnet Jakupi, me gdhendje me gjilpër në plak të aluminit, ka paraqitur shtëpit shkolla, inspiruar nga tregimet e gjyshit të ti. Jënë 8100 shpia cilat jenë shumë për shkolla. Këto 8100 kulme, ku shumë maherët, para 24 vite, më tutje, jenë strehu e jenë marë studentat për me mbajt gjallë arsimin. Synimi është që kjo ekspozit të lëviz edhe në vendet të tjera të botës. Mi për më thunë asim njëre që mu bashkan gjithë dhe storet e tjera që kanë me shtetet e tjera që kanë lidhshmëri me luftë ose me emigrim ose krizat e tjera që kanë politike. Ekspozita do të jetë e hapur deri në fillim të shtatorit. Problemet me turizmin masiv kanë mbritur edhe në ishullin grek të Santorinit, ku banor vendas, por edhe pronar të bizneseve, kërkojnë tani vendosje në një limit ditor. Me telefona në duar, shumë turistë huaj ngjitën në faqet e pjerta të kodrave të ishullit të Santorinit për të realizuar foto të ndryshme për të kapur këtë pamje mbreslënëse. Turistët duken të pashqetësuar pasi kalojnë pranë kësaj tabele të shkruar nga vendasit, ku thuhet janë pushimet tuaja, por është shtëpia jonë. Për shumë prej 20.000 banorëve të Santorinit, ishulli i plazheve të pacënuara dikur, tani është shkatruar nga turizmi masiv. Santorini përfaqëson një nga shembujt e shumtë në botë se si turizmi masiv mund të ndikojë në një vend. Autoritetet në ishull janë bashkuar së bashku me pikat e tjera të njohura turistike në Greqi që bëjnë thirrje për vendosjen e një kufiri për ardhjen e vizitorëve të huaj. Numri në rritje i turistëve të huaj, sipas kryetarit të bashkisë së ishullit, Nikos Zorzos, po ushtron presion mbi infrastrukturën e vjetruar të ishullit, ndërkohë që çmimet e banesave janë rritur shumë. Edhe pronarët e bizneseve që përfitojnë nga ky sektor janë të shqetësuar për efektet e turizmit masiv në ishullin e njohur grek. Our standards of living has gone down.
Ajo çfarë mund të them me siguri është se standardet tona të jetesës kanë rënë shumë. Kjo është ajo çfarë ka ndodhur. Santorini ka një sipërfaqe prej 70 kilometrash katror dhe nuk ka kapacitetin e mjaftueshëm për të pritur një fluks të madh turistësh. Pra pyetja që lind është çfarë lloj infrastrukture duhet të ndërtojmë në këtë ishull të vogël për të përballuar një rritje 30 herë më të madhe të turistëve në mënyrë që të mos krijojmë një rrëmuj të madh. Without creating a monster. Georgios Damikos, i cili drejton një hotel me 14 dhoma që prindet e tij e hapën në vitet 1980, thot se janë dhënë leje të shumta ndërtimi, të cilat po prishin imazhin e ishullit. Santorini is a wonder of nature. Santorini është një mrekulli, është një monument i natyrës që duhet të mbrohet edhe për brezat që do pasojnë. Kjo duhet marrë në konsiderat kur shteti jep licenca për ndërtime të caktuara. Edhe vetë turistët propozojnë vendosjen e një kufiri të vizitorëve të huaj. I think it's a lot of people coming in. Unë mendoj se ka shumë njerëz që vijnë. Duhet të ketë disa rregulla për numrin maksimal të vizitorëve në ditët që mund të vizitojnë Santorinin, në mënyrë që çdo vizitor të ketë një përvojë të këndshme. Turizmi masiv nuk ka prekur vetëm qytetet e Spanjës, por edhe ato të Italisë, si për shembull qytetin e Venecias, ku shpeshherë qytetarët kanë dalë dhe kanë protestuar, vetëm për të parë nëse ky efekt zinxhir do të prek edhe ishullin e njohur grek.